Diku. Mirë mbrëma. Lutem na jep një përshkrim për Dardanët, apo presin fitore nesër dhe natyrisht atmosferën. Natyrisht atmosfera është shkëlqyer, jam këtu pranë hotelit ku ndodhet kombëtarja e Kosovës. Para disa minutave e mbylli dhe stërvitin e fundit para ndeshës me Izraelin. Kujtojmë që kjo ndeshë do të hapë ciklin kualifikues për kampionatin evropian që mbahet vitin e ardhshëm në Gjermani. Një ndeshë shumë domethënëse si për Izraelin, po ashtu edhe për ne. Në Tel Aviv ka entuziazëm të jashtëzakonshëm, ka kohë që janë shitur biletat, 30.000 shikues do të jenë të pranishëm, në mesin e tyre 134 kryesisht mysafir të ftuar nga Federata e Futbollit të Kosovës. Megjithatë ka tifozë të tjerë natyrisht nga Evropa që kanë ardhur dhe janë të interesuar dhe gjenden këtu pranë hotelit për të parë këtë ndeshje. Trajneri Alan Gjiresu paraqet në konferencë për media, siç e patët mundësi të shihni edhe në kronikën e përgatitur nga Joni. Po ashtu edhe Hazan, trajneri i Izraelit, që tregoi shumë respekt për Kosovën duke thënë që një citat interesante dha, nëse Kosova është gëzuar që do të luajë kundër Izraelit kur u hedh shorti, un nuk kam qarë kur Kosova na ka rënë neve, kështu që edhe Izraeli është duke ndruar gjeneratën dhe ka entuziazëm me të vërtet të madhë, kështu që na pret një ndeshje e rëndësishme. Sot ekipi arriti në Tel Aviv, me gjatë të ka pasur paksa telashe në aeroport, me qenë se kontrola ka qenë ndryshe nga herët e kaluara, janë nështruar kontroleve më të repta dhe mbi një orë kanë qëndruar ekipi në aeroport. Me gjatë të kjo telashe, natyrisht që është kaluar dhe tashmë fokusi mbetet 100% te ndeshja kundër Izraelit që zhvillohet nesër, do të jetë në transmetim të drejtpërdrejt në Klan Kosova, po ashtu edhe emisioni që do të fillojë nga ora 17:30, natyrisht do të sjellim edhe intervistat pas ndeshjes. Kujtojmë që ka pasur një pritje të ngrohtë edhe nga populli izraelit për kombëtarën e Kosovës, madje kishte tifoz të ndryshëm që prisnin në radhë për të fotografuar apo për të marrë autografe nga kapiteni Amir Ramani dhe me të vërtet ishin pamje të bukura. Kështu që nesër na pret me të vërtet një ndeshje shumë interesante. Forca Kosova shpresojmë që ta nisim bar këtë cikl kualifikues. Faleminderit Arlen, ndërkohë me gjithë këtë entuziazëm duam që edhe nesër ne këtu të festojmë bashkë me Dardanët. Sukses.